Çfarë do kuptoj publiku shqiptar? Vetëm, besoj se është provokim shumë i madh, social, personal. Është një rrëfim shumë i sinqert. Në ca zona ku, si që është fenomeni Mephisto, ku njerëzit ose e keq kuptojnë, sepse mendojnë që është gjithmonë jashtë vetes, që është dikush tjetër, është pjesa e jo e mire apo diabolike e vetes tonë, dhe asë njësë shojnë nga vetja. Është një qarkë i mbyllur. Mephisto është një qarkë i mbyllur që në lindjen e vetë. Është tundimi i shpirtit të dobët për balë zgjedhjesh. Dhe unë nuk besoj se zgjedhjet janë vetëm në nivelin personal, ose më sakt nisin nga niveli personal për të marrë dimensionet tjera, pasaj sociale, politike, kombëtare, ndërkombëtare. Kam përshtypjen që është një shfaqje e ndërtuar krejtësisht në stilin postmodern, autoironike, ironike,